Për qeverinë e Kosovës kanë drejtuar shumë kritika, sidomos në muajt e fundit, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e çmojnë bashkëpunimin e presidentes Vjosa Osmani në lidhje me zhvillimet në veri. Ambasada SBA-s në Prishtinë njoftoi për takimin që në Prag Osmani kishte me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit, Aleksandr Kasanov. Në forumin GlobSec të Pragës, sot Aleksandr Kasanov dhe presidentja Vjosa Osmani diskutuan për një sër çështje shkyqe, duke përfshirë veprimet e pakoordinuara të së premtës nga qeveria e Kosovës dhe rëndësinë e konsultimit me bashkësinë ndërkombëtare. Ne vlerësojmë përkushtimin e presidentes Osmani për një koordinim të tillë, i cili është thelbësor për avancimin e trajektorës evropiane dhe euroatlantike të Kosovës dhe arritjen e stabilitetit rajonal, normalizimit dhe integrimit ekonomik. SBA mbetet e përkushtuar për një Kosovë sovrane, multietnike, demokratike. Një ditë më parë, Osmani për Radio Evropa e Lirë tha se qeveria është në të drejtën e saj për shuarjen e strukturave paralele serbe, meqense për këtë ka marrëveshje në Bruxelles, por theksoi rëndësinë që kjo bëhet duke koordinuar veprimin me aleatët. E si pas politologut Melazim Koci, dallimi në mes presidencës dhe ekzekutivit në aspektin e koordinimit është vënëre tash e disa ko. Dallimet ndërmjet kryeministrisë dhe presidencës rreth çështjes së shtrirjes së suverenitetit në veri janë evidente jo vetëm tash, por edhe më herët. Do të kanë qenë pranishme përderisa ka unanimitet rreth shtrirjes së suverenitetit të Kosovës në veri. Ka dallime pra rreth koordinimit. Presidenca kërkon që këto çështje të koordinohen me aleatët tanë, me sidomos me Shtetet e Bashkuara dhe NATO-n. Unë besoj se kjo kërkesë, ky apel i presidencës në periudhën e ardhshme do të respektohet nga ana e kryeministrisë, sepse në vetë bart rreziqe pra derisa mund të thuhesh kryeministria ka të drejtë dhe është në drejtin e saj për të shtrirë suverenitetin atje, i domosdoshëm dhe imperativ parasitet në periudhën e ardhshme koordinimi këtyre veprimeve me aleatët, sidomos me Shtetet e Bashkuara dhe NATO-n. Për të tjerë, terminologjia përdorur nga SBA-t për Osmanin po përcjell një mesazh të qartë. Mendoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e vazhdojnë këtë farë takimin me aleatën, ashtu si që kanë quajtur presidentën Osmani, e po ashtu këto takime me presidentën, me aleatën tonë strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po përdoren për të dërguar mesazhe edhe tek qeveria dhe kryeministri se veprimet duhet të jenë të koordinuara, e po ashtu nuk duhet të ketë veprimet të njëanshme, si që kanë quajtur ata në veriun e Kosovës, të pakoordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Televizioni ka pyetur presidencën dhe ekzekutivin nëse të njëjtit kanë qenë në koordinim për mbylljen e komunave paralele, por as zyra e presidentes e as ajo e kryeministrit nuk kanë kthyer përgjigje.